Me rastin e ditës kombëtare të shtetit të Katarit, ambasada në Tiranë organizoi këtë mbrëmje një ceremoni pritse, ku ishin të pranishëm personalitetet e larta të shtetit shqiptar, presidenti i Republikës Ilir Meta, përfaqësues të qeverisjes qendrore dhe lokale, deputet, antar të trupit diplomatik, si dhe personalitetet të politikës, medias, kulturës dhe artit. Në fjalën e tij përshëndetse, ambasadori i Katarit në Shqipëri theksoi se dita kombëtare nderon themeluesin Sheikh Jazim bin Muhammad bin Thani, i cili në vitin 1878 hodhi themelet e shtetit modern në Katarit dhe në udhëheqjen e tij vendi u shndrua në një shtet sovran të bashkuar dhe të pavarur. 18 dhjetori është një ditë e shënuar në historinë e vendit tonë, ku kremtohet krenaria ndaj identitetit dhe përkatësisë sonë kombëtare. Dhe uniteti rreth udhëheqjes sonë në ndretimin e emirit Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, tha ai, ndërsa renditje dhe disa nga rritjet kryesore të realizuara nga Katari. Gjithashtu ambasadori konfirmoi marrëdhëniet e shkëlqyera dhe solide që lidhin dy vendet tona dhe shprehu bindjen se marrëdhëniet e bashkëpunimit dypalësh do të njohin në të ardhmen përparim dhe zhvillim të mëtejshëm në dobi të dy vendeve dhe popujve tan miq. Nga ana tjetër, gjatë fjalës së tij, Ali bin Hamad Al Mari përmendi edhe botërorin 2022 që do të mbahet në Katar vitin e ardhshëm, ku theksoi se të gjitha përgatitjet, infrastruktura dhe megaprojektet për këtë ngjarje sportive botërore tashmë kanë përfunduar. Deri tani janë përuruar 7 nga 8 stadiumet e botërorit, ku aktualisht po zhvillohen ndeshjet e kampionatit arab FIFA Qatar 2021, ndërsa stadiumi i fundit pritet të hapet së shpejti. Katari është i vendosur ta organizojë këtë botëror në një mënyrë të veçantë dhe fenomenale, që të shërbejë si mesazh paqe dhe burim krenarie për rajonin e Gjirit dhe të gjithë arabët, deklaroi ai. Theksohet se vitin e shkuar ambasada e Katarit në Tiranë anuloi ceremoninë me rastin e ditës kombëtare për shkak të pandemisë COVID-19, sikurse anuloi ceremoninë e vitit 2019 në solidaritet të plot me Republikën e Shqipërisë dhe popullin mik shqiptar, që u godit nga tërmeti shkatruesi nëntorit atij viti. Gjatë krizës së tërmetit dhe pandemisë, shteti i Katarit ka kontribuar me ndihmë urgjente për popullin shqiptar dhe ka financuar me 5 milion dollar projekte të rindërtimit të disa institucioneve arsimore në Tiranë,